Selamun alejkum musliman, qysh me bo tespih me gishta? Ka thonë Muhamedi alejhi selam bani tespih me gishta për shkak se dëshmojnë ditën e gjykimit, domethënë janë dëshmitarë për ty. Ama forma qysh me bo? E para po thamë musliman, cilën formë do që ti e njeh, dije që është në rregull me lejen e Allahut Azza wa Jall, domethënë pranohet edhe në atë formë që ti e njeh, domethënë mos u ba marak Në qoftë se në këtë formën që e tregoj tashti, është diçka që nuk e ke dëgju kurrë. Unë po mundohna me tregu ato se cilën e ka ba Rasuli alejhi selam, ose cila është kuptu ma s'shumti prej veprimeve të Rasulit alejhi selam. Ajo çka na ka mësu Muhamedi alejhi selam është kështu musliman. Domethënë, thu, Subhanallah, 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 Subhanallah. Pas, tani e zgjeron dorën apet, edhe thu Subhanallah, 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 Subhanallah. Gjashtë herë. Masi t'i ke bo gjashtë herë, domethonë ju bo 30 herë, thu edhe 3 herë. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Domethonë u banën 33 herë. E kryte me subhanallah, fillon tani me elhamdulillah, elhamdulillah, elhamdulillah. Njëjtë. 6 herë plus 3 herë, 33 herë. 6 herë po menoj të plota, plus 3 herë. E qartë kjo? Po besoj që është e qartë. Forma tjetër që e ka bo Rasuli a.s. ose që është kuptu prej formës se qysh ka urdhru Rasuli a.s. me bo, është me bo në këtë formë, domethonë, i numran Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. I bjen dy herë komplet me numru, dy herë komplet, tretën herë deri këto. Tamam, këto, këto, edhe këto, 33 herë. Forma tjetër nëpër majë t'gishtave. Kështu, subhanallah, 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 subhanallah. E qartë edhe kjo? Por me numru 33 herë e ki lehtë me gjetë, veç i numron 33 herë e sheh se kur po bëhen 33 herë. Kjo po besoj që është e qartë. Ndodh që dikush i ban edhe kështu, subhanallah, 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 4 herë. E kuptove në majt? Tani këtu, tani këtu, tani këtu. Katër herë. Edhe kjo është në rregull. Krejt janë në rregull. Ajo që ma s'shumti është kuptu prej hadithit Rasulit alayhis salam është kjo. Subhanallah. Subhanallah, subhanallah. Subhanallah, subhanallah. E qartë? Kjo është që ma s'shumti është preferu. Tash pyetja tjetër. A me thanë në një herë, krejt, 33 herë subhanallah, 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 33 herë. Tani, Elhamdulillah, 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 33 herë. Tani Allahu Akbar. Apo lejohet me i thonë trijat bashkë. Subhanallah, elhamdulillah, Allahu Akbar. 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 Cila është më e preferume? Më e preferume është e para, po edhe e dyta lejohet me lejen e Allahut Azza wa Jall. Domethënë, më e preferume është me thonë ndamas 33 herë subhanallah, tani 33 herë elhamdulillah, tani Allahu Akbar. E qartë? Kjo është më e preferume. Po në qoftë se thu trijat bashkë, nuk ka të keqe me lejen e Allahut Azza wa Jall. Tash edhe diçka. Në qoftë se thot dikush subhanallah, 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 subhanallah. Tani subhanallah, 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 subhanallah. Shkon tu zgjeru dorën, edhe kjo lejohet. Ama tham, ma mirë subhanallah, subhanallah, krejt, tani e zgjeron dorën, tani e mbledh dorën apet. Kjo është më e preferume me lejen e Allahut Azza wa Jall. Edhe e fundit po tham, e di që na shqiptarët me qëllim nuk e ndryshojmë kurrë, mirëpo në qoftë se gabojmë. Për shembull thojna subhanallah 33 herë, tani në vend që me thonë elhamdulillah thojna Allahu Akbar. A ka të keqe në këta? Jo, musliman, nuk ka të keqe. Lejohet me lejen e Allahut Azza wa Jall. Ka thonë Muhammedi alejhi selam, fjalët ma të dashura te Allahu Azza wa Jall janë Subhanallah, Elhamdulillah, La ilaha illallah, Allahu Akbar, tani ka thonë e me cilën do që fillon prej tyne, nuk ka të keqe me lejen e Allahut Azza wa Jall. Domethënë nuk ka të keqe edhe në qoftë se habitesh në vend që me thanë Elhamdulillah, thu Allahu Akbar, atëherë nuk ki nevojë m'u kthy prej fillimit se nuk ka të keqe në ta me lejen e Allahut Azza wa Jall. Po besoj që e ke e qartë, edhe pse nuk njoh naj hadith në të cilën Rasuli alejhi selam nuk ka fillu me Subhanallah. Njoh hadith në të cilën Rasuli alejhi selam ka fillu me Subhanallah, tani ka thanë Allahu Akbar, tani Elhamdulillah. Kështu ka. Në vend qysh e njohëm na Subhanallah, Elhamdulillah, Allahu Akbar, ai ka thanë një herë Subhanallah, Allahu Akbar, Elhamdulillah. Domethënë e ka ndru. Ama nuk njoh naj hadith në të cilin Rasuli alejhi selam nuk ka fillu me Subhanallah. Kjo veç si për dije e dobishme me lejen e Allahut Azza wa Jall. Besoj që ke e qartë. Forma më e mirë edhe një herë është kjo. Subhanallah, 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 Subhanallah. E zgjeron Subhanallah, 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 Subhanallah. Kjo është forma më e preferuar me lejen e Allahut Azza wa Jall. Edhe një herë për fund po them cilën do formë që njeh ti është hajr, është e mirë me lejen e Allahut Azza wa Jall. Allahu Azza wa Jall ua pranoftë.